Shërbimet e policisë rrugore, pas njoftimit të marrë nga qytetarët se në një autobus kryeshin manovra të rrezikshme nga ana e drejtuesit të autobusit të rrugën Shkozet-Shijak, me njëherë kanë britur forcat e policisë që kanë bërë të mundur bllokimin e mjetit. Pas kryerjes së alkolizuesit rezultoi se drejtuesi i autobusit, shtetasi me inicialet BV, 57 vjeç, banues në fshatin Erzen të Shijakut, drejtonte autobusin në gjendje të dehur me masën jo të lejuar të alkoolit. Në përfundim të veprimeve, u bë arrestimi në flagrancë i tij për veprën penale, drejtimi mjetit në mënyrë të parregullt në gjendje të dehur, dhe materialet hetimore i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës për veprime të mëtejshme. Drejtoria vendore e policisë Durrës falenderon qytetarët që denoncojnë këto raste që sjellin pasoja në jetën dhe shëndetin e përdoruesve të rrugës dhe apelon që cilido që konstaton shkelje të tjera të qarkullimit rrugor të denoncojë më njëherë në numrin e vënë në dispozicion.